Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Radios, në emisionin Pult. Sonte kemi të ftuar historianin Rustem Berisha, ku do të flasim lidhur me betejën e Kosovës të vitit 1389, kontekstet kohore dhe elementet e kësaj beteje, e cila edhe sa të kësaj dite flitet më të madhe në opinionin vendor, po ashtu edhe të jashtëm. Përshëndetje zoti Berisha, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje për ju edhe gjithë teleshikues që janë duke na ndjekur ose që na ndjekin në vazhdimsi. Siç e përmenda, 28 qershori i vitit 1389 identifikohet me betejën e Kosovës. Betejë e cila nuk lë pa u përmendur edhe pse kanë kaluar me shekujt, të që nga shekulli 14, nga mesi shekulli 14 deri më tani, çdo herë përmendet dhe kontestohet, po ashtu mundohen të përvetësojnë çështje të ndryshme të jashtme këtë betejë. A kishim mundur të përfundojmë cili ka qenë konteksti historik në mesin e shekullit 14? Po, fillimisht unë mendoj se në rrëz betejës e Kosovës, qarqet tona shkencore, studius tonë, kanë bon shumë pak dhe është hulumtu jashtëzakonisht pak për këtë tim. Dhe është e vështirë ndoshta me dhonë një definicion të qëndrushëm, një definicion cili i takon kësa njërë të rëndësishme historike, për arsye se propaganda serbe është nisë për kësa njërë dhe ka është përpjek dhe fatkesisht ka përvecu shumë rrëth kësaj, se e ka ngritë që lojmiti, për çka nëse shikojmë sidomos studius të huj, mu më ka rrëtë gjatë shpletimeve, kom hasë në disa shkenstar eminent anglez dhe shkenstar tjere evropian, cilët në i shfaqin disa të vërteta, të cilat po thëmë pa diskutim, që nuk janë dëshmu, nuk janë studius sa duhet, dhe disa shkenstar, jo pak, e jepin që gjithë kjo mit që është ngërit, nuk qëndëran edhe nuk bazohet, po thuaj se as pak në të vërtetën historike. Raportet është, po thonë prap, është e vështirë me dhonë një definim, po ashtu që që jepë, që shë dhe jep historiografia serbe, ato shijet hapur, shijet qartë, që nuk janë të mështetëna në bazë shkencore, nuk janë të mështetëna asë në arkiva ndërkomtare, asë në arkiva evropiane, po asë në faktet logike shkencore, sepse ajo është një betej ku popujt e Balkanit janë përbal me perandorin Osmanit, cëla ka qenë duke zënu teritorin e saj si perandori në Balkan edhe në Evropë, dhe gjitha shkencëtarë, gjitha faktet, flasin se jo vetëm në atë betej, po dhe gjatë pushtimit e perandorisë Osmane, kombi shqiptar, populli shqiptar, si vetëmi popull autokton, ka pagu një smim jashtëzakonisht mal në raport me pushtusin e asaj kohë. Si ka qenë rregullune aspekti administrativ i asaj kohë? Po, shiko, prapë po thomë, mune nuk muj me thonë me dhonë një definim, po që mire në nëzite se pse shumë studius të na, po jepin ka njerë, po nëzirin një rol pozitiv të perandorisë Osmane në raportin me, sidomos me kombin tonë. Perandoria Osmane, teritorin që e ka pushtu, e ka administru, ajo definitivisht ka mbrojt një teritor të vetin të administrum, nuk i ka mbrojt interesat e kombit e popullit ton. Oshtë, për mu është absurde, sëtë me thonë që perandoria Osmane ka pas një rol pozitiv në raport me popullin shqiptar, kur dijet si gjithë popujtjer kanë pas nështëta privilegje të theksume në zhvillimin edhe në avancimin e drejta dhe tyne, për pas populli jonë nuk i ka gëzu këto të drejta që i ka gëzu të tjerët, sepse djet kemi pas të bëjmë me një perandori e qëla shtërirje nësaj ose administrimin teritorial të vetë ku kam rrime me shtëri e kam brojt për interesat vetat, edhe na e kemë për shamën periudat e më vëndshme ose kur është ka shku duke dobësu roli edhe fuqia perandorisë Osmane, kur serb, edhe gjatë ku ose perandorisë Osmane, serb ushtrojnë gjenocidin bi popullin tonë, një në vitet 1877-78. Kush jetë fillimi i dyndjes, i pushtimit të tokave të Balkanit? Dikun ka 1371, nëse zgaboj shijet një betejë atje në Bosni-Hercegovinë? Po, që ato kanë qenë fillimi, do me thonë që jenë obosh të rirja e perandorisë Osmane, deri ku ka rritë në pjesë tjera të Evropës, po
lufta, betejë Kosovës është bani betejë për me mbrojt, edhe gjithë kanë marë pjesë, nuk është aty, nuk mundet me thonë asni popull që ka qenë një, si ka qenë popull dominus, ose popull që ka mërët përgjithsin matë mave, si kur e kanë mitizu Serbë, që gjitha i mitizim është një gënjeshtër e pa asni baze shkencore. Por thamë për herë të parë, prej disa kontakteve diplomatike që kom pas, është bonim diplomatik, i pa vërtetum, nuk mui me thonë që pas këto vitet e fundit, prej bonimeve të Turqis, ose prej bonimeve arkivorat e tyre, e jepin që edhe vrasja në gjatë kësaj betejë nuk ka ndohë prej autorve të asni popullu Balkanas, po për kundra zi, ka qenë një vrasje, që është bo për pushtetin e mbrëmshëm të pjestarve të përëndoris Osmanët. Tash nuk mui me thonë me emna për shkak se nuk është një teze vërtetu me shkencërisht. Mirë po është e dëshmume se kjo nuk ka dhe baj asgjë sidomos me Serbët, që i kanë përvecua shumë, kanë mitizu këtë gjari, që nuk është edhe nëse kanë marë pjesë, edhe pse atëras nuk mui me thonë që në konë as definum si popull, po ata kanë përvecu e kanë mitizu një qeshtje që nuk qëndonë. Qëfar ndodhe në betejën e Kosovës të vitit 1389, cëllat janë dhenat historike të cëllat i disponojnë historianet për këtë datë dhe për këtë kohë? Unë për thomë, breja saj që kom ledzu, kom shtetu dhe kom hullumtu, nuk muj me thonë që deri me sot, përshkak se historiografia jonë, nëse shkenca jonë ka punu shumë pak me ndryqu, me dhonë një të vërtit shkencorët e cila kam i qëndru kohës. Mirë, po shumë autorë, fatkesisht edhe disa studiusë ndërkomtarë, më shtetën e propagandën serbe, që edhe pse, ata shumica e kontestojnë, nuk mujnë me thonë që kjo qëndrën, po kërë parafrazojnë, e citojnë gjatë hullumtimeve, jepin dhonat që i ka dhonë propaganda serbe, që po thonë prapë, është e pa qëndrushme, është e pa logjikshme, se edhe në shkencë, nëse nuk bazohemi në logjike, në shëndosh, ato e në gjona argumente që i ka dhonë propaganda për interesat caktume politike, dhe nuk qëndrojnë. Na kemi pas disa studius të mirë që jenë përpjek se raportin mes përëndërisë Osmanë dhe popullit tonë është një përzisi, po thamë, jo vetëm të betejë Kosovës, po deri me shpallin e pavarësisë e shtetit shqiptar është i pa studium, i pa ullumtum edhe i pa argumentum shkencërisht sa duhet edhe si duhet. Është një nga datat e cilat përplasë më shumëti historianet, përplasë popujt, kumbët të Balkanit. Përplas për shkak se kjo nxarje është mitizu nga propaganda serbe edhe është ngrit mbi këtë nxarje, ka ndërtu një propagand, ka ndërtu një loj piramide të propagandes mbi të cilën e kanë udhëheq hegemonizmin e tyre, Serbia hegemonizmin shekullor, sidomos mbi trojët shqiptare, por edhe në përvecimin Balkan e ka udhëheq, e ka orientu ose e ka bazu në këtë mit të rajshëm edhe e ka mobilizu ideologikisht, e ka mobilizu vedijen e kolektivitetit vetë në bazë kësaj beteje, ose në bazë propagandës e ka rritë, e ka ngritë mbi këtë nxarje, sepse nëse këqyret shikohet e vërteta shkencore edhe identiteti tyre, po dhe vendi si vend, në cilin mujnë më thirë sërbë, ato e në gjona shumë diskutushme dhe pa bazë shkencore, tash kohët e fundit po dalin studius o dhe shkencëtar që i dëshmojnë këto sepse nuk mujnë sërbë më thirë asë në këtë shtrirje që e kanë sëtë, asë në këtë shtrirje teritoriale, asë në historinë cilën një në thirë deri sëtë. Duhet me pas parasysh, Evropa e ka njofë si teritorë Serbinë me 34.000 km katërorë, si vend, dhe me thonë. E sëtë fatkesisht ajo zënu me disa herë, ajo zënu pak të në 6 herë me teritorë dhe asë politika jonë, asë shkenca jonë, nuk e balafacion të argumente historike që është për me të ardhë kjasë, shumë për me të ardhë. Cilët ishin forcë atë aleatët e cilët dalën përbalë për ndërisë Osmanët në këtë betejë, sepse dhe këtu flitet shumë që ka pasë nga këtu kumbë, nga këta popuj, nga këta popuj. Po, gjithë popujt atëhershëm, popujt atëhershëm në Balkanit, kjo është koni aleansë
aleancë balkanike, për ata po përsëris prapë, është po një aleancë balkanike e gjithë vendun, dhe më thonë nuk ka pas popull dominus, edhe pse në bazë të logjikës shëndosh, po dhe në bazë të argumenteve historike që kanë, populli që ka pas barën, po dhe populli që numerikisht ka mujtë me qenë më i madhë në numër kanë qenë shqiptarët. Malkomi, për shembull, Malkomi, një studius anglez i cili është referohet shumë arkivave evropiane, i jep disa dhëna shumë interesante. Edhe betejë tjetër, se është edhe një betejë e Kosovës, kur është bërë, në kohën e sa ka qenë Skënderbeu, udhëhes i forcave shqiptare, thuhet që për shembull për pak ditë është vanu, Skënderbeu me forcat e veta, sepse gjithë rrjedhës historisë Balkanit kishë me i dhonë një ndryshim tjetër, ose e ardhmja Balkanit kishë me pas ndryshimin tjetër, ndryshimin nëse kohën tjetër, po të kishtë arrit Skënderbeu me forcat e veta. Që ka do me thonë, po flasë për betejën tjetër të Kosovës, jo për këtë betejë, se në të rëskës. Që ka do me thonë, si bara e kombit shqiptar në luftat me Perandorin Osmane është një barë edhe një qmim që e ka pagu kombi shqiptarë që se kanë pagu asë një popull balkanik. Dhe shpeshherë qarqet në Evropë, kur dojnë me thonë të vërtetën, e shfasin si mirë njohi ndaj popullet shqiptarë, sepse qmimi i me gjak që e ka pagu kombi shqiptarë në raport me Perandorin Osmane është shumë i lartë. Gjithë e dinë, e kanë njohët, e kanë pa, në për shumë shpjetime, kur shkencëtari francez, Ami Boje, që e jep, sot në kohën e Skënderbeut, populli shqiptar ka qenë i barabartë me popullin francez për ka numri. Në më thonë, nësot është një balafacim shumë i thjeshtë, nëse balafacim sa kanë qenë shqiptar të atëve, nëse kanë qenë për ka numri, numër e kishtë sa francezët, sot i dimë si francez një nbi 60 milion banorë, në jemi shumë më pak. Që ka dhe më thonë që qmimi i kombit tonë, ose qmimi i gjakut, i viktima është shumë i lartë në raport me Perandorin Osmane. Ka shi Perandorisë Osmane si forca e parë, ose si forca kryesore që ndesh me Perandorin Osmane. Zëti Berisha, përmendet edhe ju Shkorazi, por një element që diskutuat shumë është vrasja sultanit. Una serbe tha që është vranga përfaqësuesit tyre, më pas tani dolën edhe mendime, hipoteza të ndryshme, vërtetimet shkencore të cilat u munduan që të thënë që është vrarë nga Milleshku Pilici, ka mendime dhe ka supozime, hipoteza të shumta në lidhje me këtë drejtim. Ju e dhatë një version pak më ndryshe. Po unë e thashë, kjo është një burim prej anës diplomatike, po e përsëris prapë është një burim që edhe veta ndës mujnë me thonë që borim shkencorë dhe nuk du me ngrit mirë, po në aspektin edhe nëse marim anën logike, po edhe nëse i balafaqojmë shumë në gjarje, ajo teza serve nuk qëndran, nuk ka asë një bazë shkencorë, asë logike, edhe nuk mundet me qëndru. Po edhe këto hipoteza tjera që i kanë dhonë tjera, të në me thonë drejten nuk muj me thonë me kompetencë se janë hipoteza që mundet mu bazu shkenca. Për mu kjo që përmena mu ka dukë shumë logjikshme, edhe nëse vërtetohet ka me hudh edhe është mirë, besoj shumë, shpresoj që ka mu vërtetu, ka me hudh këtë mit të ngritun mbi, sidomos mitin serb të ngritun mbi pavërtetën, mbi gënjeshtrën, sepse po ta marim shumë logjikisht Perandoria Osmane ka pas një hierarki jashtë madhe, hierarki sidomos në aspektin ushtarak, edhe një siguri jashtë madhe. Si ka pas mundësi me hyni njëri, me acilet me pre sultanin, pa një mbretje të hierarkis të asaj kohë, të hierarkis në ushtëri, ose të hierarkis që siguri si ka egzistu. Dhe me thonë është dishka jashtë logjikës reale, nuk e përballon, nuk e, për mu është e pa kuptueshme, po për shkak që nuk janë hulumtuar arkivat sa duhet, ose më së më thonë është shumë pak ose heqë, edhe ne ende nuk kemi një hipotezë shkencore që duhet mu bazu shkenca edhe historia vërtit. Nëse punohet, është mirë, edhe vërtetohet, e vërteta është mirë, sepse krejt këto hipoteza binë poshtë, edhe me këto binë poshtë edhe historia e rrejshme e serve, edhe me
Pra po thëm, me smi dekonspiru, me smi zbulu ato kanalet e diplomacis, ato si, si më ka arë kjo, kjo informat. Me që thëtë, nuk është diçka, sepse ka të bëjmë me vitin 1380. Po, po qëllimi, dhe shta me thonë qëllimi i kësajt vërt, që unë besoj që ma shumë që është të vërtit, ka qenë pikërisht kjo që me në qarqet, në rrethet e qarqet diplomatike, me ju të regu, sidomos diplomacisë evropiane, se ajo që ka thënë sept është shumë e pavërtit. Ska asë një bazë, shkencore, asë historika, asë argument historika, asë të arkivave. Mirë po, kanalet e diplomacisë, shtetit i cili është trashegu si për Antonis Osmane, pra, i Turqisë, është dhëdhonë në kancelarit, disa kancelari, ose për masakt një vend, në Evropë që ajo që ka thënë për betejën e Kosovës nga Serbë, është një mit i falsifikume dhe i rajshëm. Me gjithat ka dominuar, edhe dominuar në endë edhe sët festuhet nga Serbet në vendin ku supozohet që është mbajtur kjo beti edhe e ka mbajtur gjallë frymën e nacionalizmit serb gjithherë për të pushtuar dhe dominuar në Kosovën. Si e vlerësoni këtë aspekt? Po, është, e thash në fillim, e thash më herët, se fatkesisht politika e serve ju ka dasht një mit për me mobilizu nacionalizmin, shovinizmin dhe hegemonizmin e tyre, edhe e kanë gjithë këto si frymëzim, sepse nuk e thash, na kemi për shembull është e çuditshme edhe kleri fetar te ta, edhe kleri fetar e predikon hegemonizmin mbi popujt e tjerë, që është një absurd që kërkon botë nuk ekziston. Mirë po këta e kanë shfrytzu, politika është mobilizu, edhe ajo ka propaganda aty në ka baj shumë, sa ka e hunë, në smi me mëru që ka e hunë, edhe nuk, e, nuk është për shembull që bazohet edhe ndaj studius ndërkombëtar, ose e thotë që kështu thotë propaganda aty në, ose ka me cindra, votime libra, po na, ne nuk kem punu, shteti om nuk ka punu, na dhe sot si Kosovë nuk po punojmë, për shumë akademit, akademia jona, akademia shkenca, institutet tona nuk kanë punu, mendoj që për këtë punë dhe dasht me pas ekipet shkencëtarve cilat im shtetë shteti dhe shkojnë në për arkivat e ndryshme dhe punojnë me periudat gjata, jo me një, për shumë, me një studim një mujor, dy mujor, apo tre mujor, po është një handicap të na fatkesisht, është handicap sepse nuk kem punu në këtë drejtim, së është ju punu. Së është e vështirë të zbardhët në aspektin historik kjo beti? Unë e mendoj që nuk është edhe nëse punohet e ashtu njërën ekipore, e morin për bazë ekipet e shkencëtarve të mirë fillt, edhe i mbështet shteti, mendoj që nuk ka me kone e vështirë, sepse shikoni, historia jonë për shambull është rujtë në për arkiva evropiane, arkivat e ndryshme, po duhet një mund, duhet një investim i madhë, edhe një investim me ko, investim ma fatë gjatë, për me ndryqu të vërtetën tonë, edhe kur më nga në mështetja, atërë une, si që dini, kam volum të për shambull për gjenocidin dy shekullor, po e kom pas një mështetje nga mërgjimtarët tonë në shtetë dhe bashkumët Amerikës, për njëshës kisha mujtë me realizu kur ato, se ka qenë punë shumë e kushtushme. Oshtë, dhe me thonin, aty e ndërë me mija dolar, një projekt që me e thonë, më punu si punë individuale, oshtë e pa besushme, po me një vëllëmet edhe përkrahit njerëzve tonë, kemi, ati njemi sot, e kemi finalizu edhe. Në bostë të dhonë, të cilat i ka historia, cilë kanë qenë prisit shqiptarët në këtë betejë, ka shumë emra, pra, përmendet, shumë gjarë, shumë protagonist. Pra për thomë më si nuk e jam rrëdhë, nuk jam, si me thonë, nuk jam marë, nuk e jam, nuk e kam si temë të përkushtimit temë, të hullumtimit temë, të dhe të studimet mija, nuk muj me folë, me emnas nuk du me se shumë studius, fatkesish, shumë hullumtus, edhe tonë, shumë po shkojnë e po bazohen në botimet edhe në publikimet e historiografisë serbe apo të dhe të autorëve tjerë jugoslavë. Edhe nuk është mirë, po dihet që familjet, princet e familjeve të shqume të kombit shqiptar, që janë balçajt e tjerë, kanë marrë pjesë edhe janë kanë prezent, janë kanë si pris, jo si individ, po janë kanë si pris të ushtrive që kanë bërë një lloj aleancë, një lloj bashkimi për me mbrojtë
me mbrojt shtrirjen ose sulmet e perandorisë osmane. Po dihet edhe që shka përfundu, se dihet se e tashti më këthu edhe një arë të propaganda është jash logike, është absurde, kur dihet që kur shka fitu betejen, edhe me ngrit një mit që shka ngrit për shambull serbët, është absurde, më thonë është e pa cëndrushme, po njës në pra për thonë logikë, po edhe në shkencë edhe në çdo sen tjetër, nuk qëndran. Zoti Berisha, e përmend edhe jo, pa kesh më ndërmend, si përfundoi? Çfarë doli nga kjo betejë? Po tash ti cilat ishin mësimet historike? Çfarë ndodhi me tokat shqiptare pas kësaj betejë? Janë shumë pyetje të cilat zgjojnë kurrësht. Pra, do të më thonë jo që pe përsëriti vazhdimisht për shkak të mungesës së madhe. Po e thonë prapë mungesës modhe të ullumtimeve shkencore. Prej historiografisë, po mendoj për historiografisë tonë, se ka autor të huj, nuk muj me dhonë definim real që shka ndohë, mirë po dihet që shka vazhdu rrjedha historisë. Perandoria Osmane ka shtri territorin, do me thonë ka pushtu, edhe ka qenë një perandori me kohë zgjatje mbi 5 shekullore, do me thonë mbi 5 shekuj, janë mbet të pushtume, po thamë Balkani dhe Trojët Shqiptare, fatkesisht, po përsëris e është vërtete pa diskutushme, kombi jynë ka pësu jarëzakonisht shumë, sa kur me tërheqin e perandorisë Osmane ka ardhë në kufirin e zhdukjes totale përshkak se me largimin e ose dopsimin ose rabin e perandorisë Osmane jenë bërë dy lufta balkanike me vetëmin synime dhe cëllim me zhduk kombin shqiptarë. Aty ka luajtur një rol të fuqishëm Austro-Hungaria, e cila e ka mbrojt ekzistencën, me çdo çmim e ka mbrojt ekzistencën e kombit shqiptar. Edhe ne duhet të qenë mirë njës, sepse kombi shqiptar ka ardhur në kufirin e shfarosjes totale. Domethënë kur ka ardhur perandoria Osmane, faktikisht ne kemi qenë në kufirin e shfarosjes totale nga kryesisht nga serbët edhe malazezët, po atëre prapë ka vazhdu kjo aleonca atyre për gjithve që në bërë bashkë me shfaros popullin shqiptarë. A mund të nxerëm dëvërteta, mund të nxerëm elemente historike, dëvërteta historike, lidhën me këtë betej? Dëvërtetat, une kam mendimin se dëvërtetat historike nuk janë dalë, dhe risën, nuk janë dalë pakten, shkenca jo nuk ka punu. Po e përmeni, unë tash i kom shkretu disa autor anglez, që jepin disa zona shumë interesant, ka qenë edhe një shkencëtar shumë i mirë që unë me të vërtet shpesher i referon në një Sadullah Brestocin, e se aj nuk jetan, para luftës ka dek, ka qenë punëtor institutit albanizik, i ka disa libra, disa studime që jenë shumë të mira, dhe që është për shamëll një fakt që du me potencu, aje potencion, që shumë pak studius të unë përmeni, si përpjekjet e kombit shqiptar, ose përpjekjet e elitës e sajkohe, për me shpallë shtetin shqiptar, jenë shumë matëshme, edhe para lidhës i prezeninit, shumë kush, shumë pak e përmenin, pa jo është një vërtet, se nuk jemi në advonum në raport me popuj tjetë Balkonit, mirë për rëthonat që jenë konë shumë disfavart kombit të unë, jenë konë shumë disfavart, po për sërit së prapë, edhe ato rëthona neve në kanë lonë si dëvonum, si jemi për shambull dëvonum në disa proceset që se të thujnë. Mirë po, përpjekjet kanë qenë shumë atëshme, jo për shambull nuk mui me thonë që këta jenë për para, apo për tjerë Balkanit jenë për... Po relacionet tona, fuqia jonë, ka qenë shumë e disfavorshme, jo vetëm në raport me perandorinë Osmane, po në raport me fuqita sajkohë, kur për shambull Rusia i kanë ndihmu si slav, serbet edhe malazes, dhe pse kanë qenë shumë pak, edhe ata e kanë, ata e në përpara, bile që kanë bërë një aleonc me rëst, edhe gjdo sen ka shku në disfavor tonin, kështu që dijet, historia, troje tona jenë da, fatkesisht jemi edhe sët, ale me ato pasuaj, troje tona jenë da në njërën matë pa, që shme thonë, njërën matë tigër jenë da, dhe ne jemi cëptu edhe me ardeni një kufi, sa është fatë, prapë do të me thonë fatë që kemi mbjetu pa është duke. Nëse shumë këtë aspektin historikë lidhë me këtë beti, shumë që Pola Serbë ka qenë e vëmenshme gjithë dhe herë. Edhe dhe i sa që e thatë edhe ka mitizu
këtë datë dhe këtë betej, por la shqiptare thëtë që nuk është marë shumë, mas temi fare për këtë fakt, po ku qëndran dokumentet historike, apo së këni mundër të ullumë të një, të polës e tretë, polës ndërkomtare? Nuk, une prapë, thëmë, nuk po përseres, se disa herë nuk kom mujt me ullumtua sa duhet, jëm të punu, jëm sidomos në raportin e përëndoris Osmane me shqiptarët gjatë krejt për jullë, sa ka qenë përëndoria prej betejës e Kosovës, po Pala Serbe nuk mujt me thonë që ka qenë e vëmendshme, pa ja ju ka përkushtu, po të thash, me ngrit një mit në bazë mbi të cilin thirët, sepse nuk ka mbi shka thirët, ati nuk kanë në historia, ta edhe sot mundohen me përvecu pjesë të identitetit tonë historik, edhe sot e shohim luftën ndërkombëtare që bëhet me përvecu diçka për identitetit, vlera, elemente të rëndësishme autoktone me përvecu Pala Serbe, për arsye që nuk i ka. Po ti kisht ajo s'kisht nevojë me bën luftë me përvecu, po bën luftë për arsye që nuk i ka. Edhe këtu te betejë është ngrit një mit, kareti i falsifikum. Megjithatë e kanë mbajtur gjallë për shekuj të tjerë. Po e kanë mbajtur gjallë për shkak se ka investuar vazhdimisht, edhe thash na kemi rolin edhe klerit të tyne fetar. Ai kleri i tyne fetar thirret më të madhe në këtë mit. Për shkak se me mobilizu hegemonizmin e tyre. Edhe sot i kem deklaratat e tyre sa vite pas lirimit të Kosovës i kem deklaratat e tyre që thirren që Kosova i takon atyne në bazë të miteve atyne që i thashi i potencen edhe feje, kleri fetari atyne. Po, krejt këto jënë pas një bazë shkencore, pas një bazë të vërtetës historike. Mirë, po kur ju len fush, kur ju jep hapsirë, si kur ju kemë dhonë hapsirë, mos puna ju, në atërë na është të mërshme me u përbalë logikisht me këto veç me indegju. Po thëmë, unë jëmë prape denaj atë mos punën tonë, jëmë jep një mendim që është shumë keqë që na s'kem punu. Zotë Berisha, e përmendet edhe ju nga betejë e Kosovës e dejt e qlirimi i vitit 1912 që është thirët Shqipëri Lodinese apo pjesa e Republikës Shqipërisë që është tane nga përëndërja Osmane është një rukëtim i publit shqiptar, një rukëtim i qëndrejsis, ta thejmë i kështë për faktin, i qëndrejsis e dëfisht. Në njëre non një pushtus i përëndërë i Osmane, në njëre non një pushtus brenda duku munduar të glabran forcët balkanike. Se është një këtë rukëtim të kumbit shqiptar dhe e tek 1912. Mirë e potencove se une shpesher kam dëshirë me dalë mundalë të një segment që është i veçantë. Pse i veçantë? Në kohën e përëndori, sa ka qenë përëndoria, na kemi pësu gjenocid. Do me thonë, edhe pse e mi konë, nërë përëndori në Osmane, na kemi pësu gjenocid prej serve. Kam përmenë disa erë, është dokumenti i në nëshkrum në viti 1878 për teritorit shqiptare në krahinën e Nishit, që jenë zbraz me gjenocid, është dokumenti evropian, i në nëshkërun për më këthy shqiptarët në teritorët e veta, që e ka në nëshkërua dhe sërbë në atë ku, mirë po që sërbë asë nuk përmenet. Na, pra, kemi mbijetu prej një gjenocidi dyfisht, sepse përëndoria Osmane nuk ka qenë, mi keme neve, pa në varsirë se në hierarkit e përëndoris ka pasë edhe shqiptarë, po ka pasë edhe pej tjerve, pe këtyne grupacioneve tjera se këto sienas nacionalitete që e në konë Balkan, ka pas një rërki në përëndërisë Osmane njerës me pozita, Shqiptarë ka pas numër, si duket numër ma shumë, për shkak se ndoshta të ne jënë disa veti, kemi disa veti pak ma, nështa ma shqyumi pak prej pupujve tjerë, po ka pas edhe pupuj tjerë, mirë po, dhuna dhe terrorin mbi shqiptarët nuk është nalë gjatë përëndurisë Osmane, nuk është nalë. Po, nëse bëjmë krahasime me gjenocidin sërb, ato jënë atëre dalin pak më ndryshë, se përëndurija Osmane ka qenë përëndurij që ka shtëri administrimin në teritore shumë, do me thonë, në tri kontinente, përëndurija Osmane kemi parasysh, ka qenë Evropa, Azia, Afrikë, në tri kontinente ka posë teritore, do me thonë, është një përëndurij ajo i kanë interesu interesat e veta, nuk ka pas programe shfarose genocidale që kur Serbia që ka prodhu si qeverisje ty në ka prodhu programe genocidale vazhdimisht.
Mirë, po, po tom është qëndërisa e jonë, është, është një dishka e veçantë prapë, se duhet me potencu, se nështë është një mrekulli prapë që kemi shpetu pa u shfarosë komplet. E përmendëm disa herë që Betejë Kosovës ka qenë pika fillimit të ngritjes e iluzionit të mitit të palës serbe që çdo herë kur është dashur të ngrit konflikte, për tokat shqiptare është bazuar në këtë edhe ka ngritur, ka ushqyer edhe në aspektin fetar edhe në gjithë ata. Çfarë duhet të bëjnë institucionet shtetërore të Republikës së Shqipërisë dhe të Kosovës për çmitizimin e këtij miti, për nxjerrjen e të vërtetave në arkiva ndërkombëtare po ashtu edhe të lindjes lidhur me këtë betejë? A duhet të ketë një luftë debatësh, diskutimesh, argumentesh, faktesh mes nesh? Po, edhe... sigurisht, jo, një luftë, po duhet me pas një punë, një luftë shkencore. Me ndonë mas për lufta shkencore kishë me konë marë nësishme. E thash luftë shkencore? Po, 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 jo, jo, mirë, mirë, shumë e tha, luftë shkencore duhet me pas, po, duhet me pas një ekip të shkencëtarëve që mbështet qeveria jonë, po qeveria në Tiranë, edhe me argumentet janë lufta ma e cëndrushme, sepse mos të harrojmë se qarqet shkencore në Evropë i dinë vërtetat, mirë, po nuk e kanë për detyrë dhe obligim me mbrojtë vërtetën tonë, ashtu që kemë na. Qarqet shkencore në Evropë nuk janë të thirrur, ata e mbrojnë në momentet caktume, kur ju duhet atyne për interesat e tyre, e mbrojnë vërtetën, mirë, po jo vazhdimisht. Nëse ne si shtete, tash për fat mirë jemi dy shtete, investojmë, sigurisht që kjo kishme u vënu një kapak këti mitit mbi gënjeshtrën, mbi falsifikimet, edhe kishme dalë e vërteta para qarqeve shkencore, evropiane, edhe para qarqeve diplomatike, sepse tash diplomacia evropiane nuk është e detyrueshme mund mbështetë në qarqe shkencore kur ekzistojnë argumentet, edhe serbet kanë bo propagandë për shkak se i kanë gjithë hapsiren, po për sërës prape, kanë gjithë hapsiren, sepse nuk kemi punu në. Nas kemi punu. Ne nuk kemi punu, dhe kjo është fatkesia që vazhdanë ende, nështë ta është i zbelën, ta është i se ka është kënstarë që po e thojnë të vërtetën vazhdimisht, ndërgëmtarë dhe shqiptarë, po prapë se prapë, po thamë, duhet me pas ekipe, qarqeve tonë shkencore ekipe, që im shtetë shteti dhe në për arkivat evropiane, arkivat edhe të Stambullit, sepse janë dokumentat arkivat, si do pas arkiva vjenës e Vatikanit, ka dokumente historike në balshme. Zëtë Berisha, fandje që ishe pjesë emisionit të. Fandje që ofshë një fandje të nga ju. Shukusë ndëruar, fandje të nga ju, që ishe pjesë emisionit të. Mirë beqës, shimë në emisionin e radhës.